puna leximit si ke punë me leximin dhe në çfarë formë lexon apo me atë me tekst si shtem me shkronjat e rriturat. Leximi është një prej fushave të mia më të preferuara veç e kaloj një pjesë të madhe çati pushimit që e kam. Po, nëse ki. Çati që e kam. Leximin e kam shumë për qefe. Unë i përdorë dy metodat e shkrimit ose të leximit në këtë rast, edhe këtë leximin e rregull që kemi të gjithë, po edhe leximin special që është ai i brojlit. Roj. Por më në shtesë po them që leximi i rregull që unë i afroj shkronjat më afër në mënyrë që më pa më lehtë. Kjo ndodh. Për shembull, nëse unë do të lexoj një libër, e fotografoja të faqet të librit, edhe pastaj qyshi fotografojmë për shembull në pamje edhe dojna më afrohe me këshir çat shtëpi më afër çish po doket. Çashtu unë i afroj shkronjat. Edhe përmes ashtu i lexoj librat, kështu e kam përfunduar fakultetin. Këtë metodë nuk ja u preferoj shumë personave, për shkak se është e vështirë, shumë e vështirë është. Për shembull, nëse një libër ka 200 faqe, ti do të më bëj 200 foto. Edhe tani ato më lexo. Po prapë se prapë shlefon dëshira për me marrë dije, edhe fundja fundja kem farz, kështu që do të më na motivoni vetëm me lexo sa më shumë.